Trupi dikusi përbër nga general Koci Zodze, Limbuto, nga Gjofloqi, është i kapu, Biqi Baluku, Medar Shtylla, Faiksheu e Bibitjosi, shpal vendimin, me vdekje me pushkatim. Fejzi Alizoti, Terenc Toqi, Akif Përmeti, Gustav Mirdashi, Kostandin Kote, Hilmi Leka, Reshit Merlika, Bekir Balteri, Javer Rushiti, Dik Cami, Zef Kadarja e Bari Omari. Pas 65 vjetësh, ja që duhet i kthehemi sërish të viteve 1946-47. Vite kur u dënuan me vdekje opozita e parë demokratike dhe u vendos përfundimisht diktatura komuniste në Shqipëri. Kjo nuk ndodhi më njëherë. Edhe gjatë luftës u çfaqën simptomat e një pushteti monist në ndritimin e një partie të vetme, Partisë Komuniste. Ushtria Nacional Shqiptare u përdor nga komunistët për marrjen e pushtetit politik me armë dhe me gjak, sipas teorisë marksiste-leniniste të revolucionit proletar. Populli shqiptar vendosi formën e regjimit që dëshiroi. Populli hynë me në krye Partinë Komuniste përcon të përdit pozitët e pushtetit ti politik. Asambleja kushtetuse zëvëndsohet me kuvendin popullor. Kjo ndodhi më 11 janar 1946. Në listën e emrave për deputet, binin në sy figurat spikatura në shërbim të Atdheut dhe politikës së kohës si Selahutin Toto, Gaqo Tashko, Sheh Ibrahim Karbunara, Risa Dani. Shpallja Republikës pati i honë në Jugoslavi. Rapsodët shpërthyen duke i kënduar miqësi së madhe me Jugoslavinë e Titës. Si po një onë dër Shqipini në muse e ti të në dhonë dër Një shpit bukure, një shpit gjonë Dhe o grade e derin e tironë Pas gjyqit special të vitit 1945, që shkoj në plumë me 10 nacionalistë të shquar, kundështarë të komunizmit, u erdhi radha demokratëve opozitarë. Ata ishin kundështarë të vendosur të një regjimi totalitar në Shqipëri. Duke mos patur një ligj që ndalonte dhe lejonte formimin e grupeve e të partive politike,
Një grup intelektualësh formua në opozit me frontin demokratik të Partis Komuniste, Bashkimin Demokrat Liberal. Ja pikat kryesore të programit opozitës shqiptare. Qeveri demokratike dhe respektimi të drejtave të njeriut. Miqësi me shtetet demokratike, sidomos me vendet fqinj. Zgjidhje problemit Kosovës me anë një plebisciti si pas kartës Atlantikut. Respektimi të drejtave të pakicave. Zbatimi të gjitha reformave, duke pasur parasysh edhe traditat. Luftë kundër elementëve fashist e profashist. Të njëjtë realiteti Shqipërisë nga fuqitë e mëdha. Sigurimi i qetësisë dhe i rendit brenda vendit. Gjergj Kokoshi bëhet një ndër liderit kryesor të opozitës shqiptare dhe një ndër dorëhecit e Bashkimit Demokratik Shqiptar. Duke pas një përgatitje të mirë, ai bëhet edhe hartuesi i programit të këtyre partive që mendoheshin të bashkuara të marrin pjesë në zgjedhjet, madje edhe i notës që i dërgohet trupave diplomatike, ambasadave të huaja, në mënyrë që ato të ndihmonin që zgjedhjet të ishin lira, të ishin demokratike dhe të lejonin që të marrin pjesë edhe partitë tjera opozitare përveç Frontit Demokratik. Opozita hartoi gjithashtu dhe një trakt që e shpërndai në popull, në të cilin thuhej: Koha e zgjedhjeve afroi, bëni opozitë shqiptar. Mos votoni për njerëzit e Frontit, sepse ekzistenca e Shqipërisë është në rrezik. Sot, më shumë se kur, asnjë vot për qeverinë komuniste, të gjithë për liri fjale, mendimi dhe opozite, të gjithë për demokraci. Votimet e pare e përjashtuan opozitën demokratike nga zgjedhjet dhe mundësit e një rendi pozit-opozit në Shqipëri. Kushtetuta i hapi rrugën vendosjes e diktaturës më të egrë në Europë. Enver Hoxha, me anë të spionëve të tij, ishte në dieni të aktivitetit të kundërshtarëve. Menjëherë, nisi gjuetia e shtrikave ndaj nacionalistëve e demokratëve. Rreth orës 8:30 të darkës na vinë dy sigurimca edhe kërkojnë babain. Unë thajam, Ali Kavaja. Shqipëria përjetonte natën e shëndër të Lomeut. Në janar të vitit 1946, u arrestua Gjergj Kokoshi, bashkë me 37 opozitarë të organizatës Bashkimi Demokrat Liberal. Nacionalistët demokratë, si avokat Suat Aslani, u burgosa dhe u internuan. Apo vdiqën në hetusi nga torturat si adhetari Kolo Rodhe. Profesori Jorgji Çota. Sami Qeribashi. Kenan Dibra. Edhe i riu demokrat nga Kolonja, Zalo Gjomaqi. Musineja arrestohet me 23 janar të vitit 1946. Ishte vetëm 28 vjeç. Si nacionaliste, i thare e mitat frashrit, ajo ju kundërvu edhe fashizmit, edhe nazizmit, më vonë edhe kundër komunizmit. Ajo ishte një socialdemokrate, bile bartëse e parimeve socialdemokrate në Shqipëri. Bashkë me avokat Skënder Muçon, themeluan në tetor të vitit 1923 Partinë Socialdemokrate Shqiptare dhe nxorën gazetën Zëri i Lirisë. Në këto rafte, ruhen ende sot dokumentat e mira jetëve që diktatura e egre komunizmit i dënoi, edhe bashkë me ta, edhe familjet e tyre. Gjithë opozita e parë që i takon domethënë shqiptarë është në këtë rreshtë këtu. Për Musin e Kokalarin, mund të na gjeni në një dokument apo? Është kjo dosja këtu. Po. Është i gjithë domethënë procesi që është bërë ndaj saj dhe ndaj grupit tjetër. Atëherë ky është e gjithë domethënë praktika e grupit të Musin e Kokalarit, si hetusia, gjyqi që është bërë ndaj tyre,
dhe provat janë gjetur në atë kohë sipas tyre gjithmonë. Gjatë seancave gjyqësore në Kinema Nacional, më pas u quajtur Kinema 17 nëntori, të pranishmit e zgjedhur qirrëshin duke drejtuar kishtin nga e pandehura. Ti i fitove zgjedhjet, por unë nuk duhet të jem në burg. Unë si jam komuniste, si jam fashiste, si jam fajtore. Unë kam kulturë demokratike dhe ky nuk mund të quhet faj. Unë jam nxënëse e Sami Frashrit dhe me mua ju dënoni rilindjen. Nuk jam fajtore. Po ajo në radhë parë u shqua si grua martire e liris. Është e para që formuloi në mënyrë lapidare idenë e pluralizmit politik në Shqipëri dhe e formuloi këtë në një gjyqë, në gjyqën që u bë në thelbin e mendimit të saj që nuk është e domosdoshme të jesh komunist që ta duash Shqipërinë. Ndërsa Gjergj Kokoshi deklaronte në gjyq: qeveria komuniste nuk përfaqëson vullnetin e popullit. Ajo po ia fal gjithë pasuritë e saj Jugosllavisë. Të bashkojmë forcat demokratike kundër komunizmit për të shpëtuar Shqipërinë. Shqipëria të bëhet shtet demokratik i tipit perëndimor me disa parti politike dhe jo vetëm ato komuniste. Kur prokurori ushtarak Nevzat Hasnedari e akuzoi Gjergj Kokoshin për tradhti ndaj atë dheut, ai klithi: kur nuk e kam tradhtuar popullin tim. Avni Bejkova, një ish i dënuar politik, bashkëvuajtës në burel me Gjergj Kokoshin, i ruan ende të freskëta kujtimet me ministrin e arsimit të vitit 1945. Gjergjin e ruanin orë çast që ta kapnin gjatë në një gabim në mënyrë që ta mundonin. Për shembull, më 28 nëntor të 47-s, mbas dheke, plasi kënga patriotike në burg. Por më njëherë bëhet alarmi. Alarmi të burgosurit brenda në zonat e Beirut. Edhe u mungishin 20-30 vetave, edhe i muari që veshën edhe i vutën në Beirut me ujë. Po Gjergji, tuberkulozë galopante. Të gjitha brinjët e anës djathtë i kishte të hequra. Gjergj Kokoshi u dënua me 30 vjet për të vdekur pas torturash të rënda në burgun e Borrelit. Një tjetër personalitet i shquar, Sami Çelibashi, i torturuar shënjërzish në birutat e jetusisë, sepse kishte deklaruar: komunizmi na jep të gjithë tapit e fukaralekut. Ndërsa në gjyq deklaroi: ky gjyq i ngjan një gramafoni të kurtisur. ...37 opozitarë të organizatës të dënuan: 9 me vdekje me pushkatim, 5 me burgim të përjetshëm, 5 me 30 vjetë, me 10 të tjerët me 25 vjetë e poshtë. Musinen e dënon me 20 vjetë burg. Më pas, internohet në Rëshen, ku punon si fshesare rrugësh. Ky është proces verbal i pushkatimit, i hartuar nga Hasnedari. Sot, më datën 3 korik 1946, u ekzekutuan me vdekje me pushkatim Gjahit Koka, Telat Drini, Mehmet Beshiri, Kenan Dibra, Ivzi Gole, Shaban Bala, Mahmut Mëniku, Sami Çelibashi dhe Ali Kavaja. Fjale e tyre që kjo: roft Shqipëria e lirë me Kosovën. Vdekjen e kemi hak, sepse punuam për një Shqipëri të lirë e demokratike, të tipit perëndimor. Prokurori prezent në ekzekutim, kapiteni Nevzat Hasnedari. Që
qeveria Enver Hoxhës, krahas prerjes së kokave të demokratëve dhe asgjësimit të trurit të kombit shqiptar, e shkëputi përfundimisht Shqipërinë nga perëndimi dhe zhvendosi në linje. Pikërisht më 8 nëndor 1946, ditën e përvjetorit të 5 të Partisë Komuniste Shqiptare, po në kinema nacional, nisi qyqi ushtarak, kundër të ashtu quajturve sabotatorë të Maliqit. Dy intelektualet e demokratët e shkjuar, inxhinier Abdyl Sharra, që kishte kryer Shkollën Amerikane të Fulcit dhe Universitetin Amerikan Robert Kolegj, dhe Kujtim Beqirin, yllin e Universitetit të Vjenës, i lauruar me medalje të artë, inkuizitorët komunist, i varën litar. Komunistët pushkatuan edhe dhjetra të tjerë, të akuzuar si agent anglo-amerikan, midis tyre edhe inxhinierin Vasil Mano dhe gruan e tij shtatzan, Zyrika Mano, që e masakruan mizorisht. Kur e varën Kujtim Beqirin, ai hipi vetë mbi arkën e ekzekutimit. Dhe kur i vun litarin në qafë, tha: "Të vërtetën do ta thot historia, rroft Shqipëria." Dhe shtyu vet arkën, që t'i jepte fund agonisë. Por prokurori Hasnedari nxitoi të ndrejshte gabimin dhe e vari për së dyti me duart e tij. Nga ana tjetër, Enver Hoxha, propaganda dhe shtypi komunist hidhnin balt mbi misionet amerikane dhe britanike në Shqipëri, sidomos mbi Fulcin, duke i akuzuar opozitar demokrat dhe inxhinierët atdhetar si spion anglo-amerikan. Disa vite më parë ka qenë kinema 17 nëntori. Sot, në vend të saj ndodhet kjo qendër tregtare. Gjashtë të 5 vjetë më parë, në këtë vend, u zhvillua gjyqi i deputetëve. Ushtarak Josif Pashko e akuzoi grupin e deputetëve demokratë. Ta janë armiq të pushtetit popullor, tradhtare kriminel, pjestar të një organizate terroriste që donin të vrisnin udhëheqësin e partisë të pushtetit popullor, agent anglo-amerikan që ishin vënë shërbim të të huajve për ta hedhur Shqipërinë në prehrin e imperializmit, sabotator që donin të hidhnin në erë ekonomin e vendit, si dhe miqësin e lavdishme me bashkimin sovjetik të Stalinit dhe Jugoslavin e Titos. Thank you.
Disa muaj më parë, Shefqet Beja ishte në pozit, nën kryetar i Këshillit të Përgjithshëm Nacional Shqiptar, deputet i Qarkut të Durrësit, nën president i Frontit. Në gjyqja ju që faqë si një tribuni demokracisë për balë diktaturës, kur deklaroj, regjimi i sotëm i Shqipërisë është një regjim totalitar dhe nuk është i përshtatshëm për vendin tonë, për këto arsye. Është i njëanshëm dhe po nuk mendove si mendojnë komunistët, nuk je demokrat. Unë mendoj se Shqipërisë do t'i përshtate një regjim në formën e demokracisë perëndimore. Shefqet Beja u dënua me varje militar dhe u ekzekutua në Tiranë pranë të qesë të dervishat i qesë. Kur kam dalë Rahmet Shpirti, kur kam dalë të pastroj rrugën mes, këtu përpalu, qësh kërë qaf i balë, kur afrojëm lujtë, o, zot, dëshmërat fikët atje, edhe futemi mrejna shpirt, polici ishte më punë. Kur e dëgjoj më vonë në lajmet, u va, Shefqet Beja, nga du si njëri, zotni, i mrekullushëm, qa mund kujtësh më parë më zotni, për të kalumen, unë ma i menë shumë, por ato kujtesa nuk duen harru ato njerës, që luftuën e bënë e kishin me kokë, njerës të mirë. Për gjithë shka Enver Hoxha ishte në djeni, Koçit Zoze i informonte dhe merte miratimin e tij për dënimet që do t'jepte trupi gjykues. Për Enver Zazanin, për Musineko Kalarin, për Izat Danin, për Selahudin Toton, edhe për Irfan Majunin, për të gjithë. Sulo Klosi ishte i biri adetarit dhe luftëtarit të pavarësisë, Ismail Klosi. Suloja krahur gjimnazin e shtetit në Shkodër, mandej Universitetin e Strasburgut në Francë. Intelektual i shquar, punoi si specialist në drejtorinë e minierave, kryeinxhinier në minierën e Bakrit në Rubik. Komunistët punën dhe mundin e tij e shpërblyen me dënim kapital. Ato e ekzekutun në Rubik me varje si sabotator dhe si bashkëpunëtor me Anglo-Amerikanët. Vajza dhe nipat e Sulo Klosit shkojnë shpesh në Rubik për t'i bërë homazhe babait. Si mas të thanave, babin e kanë varë te kama e urës Rubikut dhe e kanë lanë 3 ditë varë që populli shifte këtë sabotus. Dhe pastaj nuk dihet se që bon. Po eshtrat? Jo, eshtrat nuk i gjetëm. I kërkum 6 muaj me rallë, gërmum kodrën e Rubikut, por nuk gjetëm asgjë. Me varje u dënua dhe inxhinieri i naftës, Riza Alizoti. Riza Alizoti, mësimet i kreu në Robert Kolegjin e Stambolit, vazhdoj teknikën e fulsit në Tiran dhe studimet e larta në Oxford. Bashkautori punimit të parë shkencor, mbi zbulimin e një fushë vajgurore të re në Shqipëri, tok me inxhinierin e famshëm polak Stanislav Zuber, punoj gjithë kohën në Kuqov, para dhe mbas luftës, për të vënë në shfrytëzim naftën e Kuqovës, të rënuar nga lufta. Sevim dhe Fejzi Alizoti i Riu çdo përvjetor shkoj në vendin ku Rizaj u ekzekutua me varje, duke lëm pas 3 jetim. Artikull të gazetës Bashkimit asaj kohë ishte shkruar shprehimisht që është rekrutuar nga një i quajtur Smith në 1920 në Stamboll. Po llogarisë datën e atij. Kohën kur ky është rekrutuar i bie që 8 vjeç.
Rizaj e pranoj në gjyqë fajnë e ti, por a ishte kjo një pohimi vërtet, apo i deturuar nga torturat? Ky është busti i geologut më të famshëm të të gjitha kohrave, polakut Stanislav Zuber, që kishte zbuluar vendburimet e naftës në Gjirin Persik, mande edhe në Shqipëri, pikrisht në Kuqov, në Marinës e të tjerë. Në vend që ta vlerësonin dhe të shfrytëzonin dijet dhe ndikmesën e tij, xhahilët komunistë e futën në burg dhe e torturuan derisa dha shpirt. Doktor Enver Zazani vinte nga një familje gjirokastrite. Mbaroi liceun e Korçës, ndërsa studimet e larta për mjekësi i kreu në Francë. Deputeti i legjislaturës së parë, shok shkolle dhe lufte i Enver Hoxhës. Unë jam nipi i doktor Enver Zazanit, i cili pjesën më të madhe të jetës tij e ushtroi në Durrës, duke qenë mjek, i studiuar dhe i specializuar në Francë. Ai ishte një njeri me humor, i thjesht, i dashur, dhe që kërkonte me shpirti shërbente popullit. Nevruz Çela është djali një tjetër martiri të demokracisë. Edhe Nevruzi mban bikuris shumë vuajtje për shkak të dënimit me pushkatim që psoi Beqir Çela nga regjimi komunist. I madh Beqir Çela gjithë jetën mbeti në kujtim si një mësues shëmbullor, si një idhëtar i flakt i Unitetit Kombëtar Shqiptar dhe i idhëtar i flakt i demokracisë. Qen këto veprimtari esenciale të tijat që pas lirimit ranë sytë komunistëve, siç edhe e shkruan profesor Danish Bebeziqi, ishte në zonës së tij, dhe bën që ky njeri të arrestohet e më pas të bashkohet me grupin e deputetëve për të dënuar si armik i popullit shqiptar dhe si agent i imperializmit. Tefik Delialisi, nga Shijaku dhe banues në Durrës, pjestari një familje adetare demokrate. Forcat komuniste kanë pushkatuar pa gjyqë në shartë të Tiranës tre pjestarë të kësaj familje. Kaplan Delialisi, deputeti Shijakut në parlamentin shqiptar të mbretërisë. Të vllan, Jakup Delialisi, ish kryetari i komunës së Shënavlashit, dhe Shefqet Delialisin, oficer i ri i diplomuar në Akademinë Ushtarake në Rom, që e priti me indignat pushtimin fashist. Tefiku, mësues adetare demokrat, ju bashkangjit grupit të deputetëve tok me Beqir Çelën dhe u pushkatua bashk me ta. Në Karbonar të Lushnjës ndodhet ende sot shtëpia e Sheh Ibrahim Karbonarës, klerik, adhëtar dhe demokrat i shquar. Tre nipat e tij e presin uran butkën në oborin e shtëpisë. Sheh Ibrahim Karbonara ka qenë njeriu më i ndritur i fisit të Çelërve. Ky fis dhe kjo teqe që kemi këtu në krah është ndërtuar në vitin 1617. Kjo është teqeja babarëshitit. Kjo familje që pati njeriu më të ndritur, më me emër Sheh Ibrahim Karbonara, ka dhënë një shekull të tërë histori të vërtet për kombin shqiptar.
Sheh Karbunara, studimet e larta teologjike i kreu në Stamboll, ndërsa ato për filozofi i përfundoi në Persi. Veprimtari më vetësis, firmtari aktit të madh të pavarësis më 1912, nismëtar, organizator dhe delegati Kongresit Kombëtar të Lushnjës, pjestari lëvizjes demokratike të viteve 1920-1924, antari opozitës populore dhe miki Nolit, Gurakuqit e Curit. Si nacionalist, ndihmoi në bashkimin e forcave shqiptare në luftën kundër okupatorëve nazifashist. Deputeti legislaturës së parë që luftoi për një sistem demokratik pluralist. Në gazetën Bashkimi lexon: Sheh Karbunara, politikani Dallaveraxhi, njëri 40 flamurve, mundohet para gjyqit të mohoj tradhtinë e tij. U arestua bashkë me të birin Hysenin dhe u dënuan me pushkatim. Irfan Majuni do të pohonte në hetusi. Ne ishim kundër Partisë Komuniste dhe regjimit, kurse prokurori ushtarak Josif Pashko do të akuzonte. Po, natyrisht, ju ishit kundër Partisë Komuniste, sa jo ishte e lidhur me popullin, kurse ju jeni kundër popullit. Gjyqi ushtarak dënoi me pushkatim 16 burra, të cilët në bregun e lumit u pushkatuan me datën 14 tetor. Edhe sot e kësaj dite nuk gjenden eshtët, për arsye se aty është ndërtuar uzina Dinamo. Hajde urdhëro. Urdhëro. Si jeni? Ai mirë. Mirë, faleminderit. Juve mirë. Mirë, faleminderit. Urdhëro. Jo, këtu në bord do të rrim sa për të biseduar për diçka. Po mirë. Për të nderin Selahudin Toto. Këtu ishte shtëpia e tij? Këtu, këtu. Në 37-ën kemi ardhur gjithë familja këtu. Selahudini ishte student në Torino. U kthye këtu, nuk iku në Amerikë. Se tha kam 6 fëmijë të vëllezërve këtu. Në vërtet ashtu ishim, ishim 5 vajza dhe një djalë, ishim shumë fëmi. Erdi i shkreti këtu, s'ka ndetur një 4-5 muaj, jo më shumë. Ra në kontakt me Nako Spiron dhe iku në Berat. Në Qlirim, erdi nga Berati, ishte antar i sekretariatit frontit. 11 vet ishim, një të 11. U zgjodh deputet në Kuqovë. Pastaj të tjera dihen. U arestua këtu në shtëpi. Në këtë shtëpi u arestua? Këtu është arestua. Si e kujton atë ditën e arestimit? Nuk na lanë të dilnim nga dyert. Nuk na lanë. Përsëri Gazeta Bashkimi do të shkruaj: Selahudin Toto, spioni ndyrë i anglezëve dhe amerikanëve. Uran Butka shëtit shpesh me mikun e tij Tomor Malasin. Tomori i tregon për Selahudin Toton, një prej atyre që gjyqi ushtarak e dënoi me pushkatim. Përse e vranë Selahudin Toton? Këta as ishin armik të pushtetit popullor, as ishin armik të popullit, sikur se u cilësua për turp në atë gjyqë farsë që bërën komunistët. Ata zbën gjithë tjetër vetëm një lobim. Ishte një lobim me qëllimin e mirë që Shqipëria të kishte një farë opozite dhe të este në rrugën e demokracive perëndimore. Salim Kokalari ishte nga një familje e njohur gjirokastrite. Bashkëpunon për vendosjen e një regjimi demokratik në Shqipëri. Për këtë u dënua me vdekje me pushkatim. Abdyl Kokoshi, një prej antarëve të familjes njohur Kokoshi të Vlorës, i diplomuar për drejtësi, i lidhur me deputet nacionalist të opozitës dhe me rezistencën kundër komuniste në Shqipëri, veçanërisht në Shkodër.
u dënua me vdekje, me pushkatim, si nacionalist dhe organizator i kryengritjes antikomuniste të Postribës. Muhammed Prishtila, 22 vjeç, antar themeluas i Komitetit për Mbrojtjen Kombëtare të Kosovës, dhe sepse kërkonte që Kosova të bashkohej me Shqipërinë, dënohet me vdekje me pushkatim. Bertef Karagjozi ishte një dhjetar i njohur gjirokastrit, u dënua me vdekje me pushkatim, pa asnjë fakt ligjor, vetëm për kënaqësi të diktatorit Hoxha. Agathokli Gjitomi, deputeti 1920-s, i konsideruar i rrezikshëm nga regjimi, për këtë u dënua me vdekje, me pushkatim. Paolo Sagioti, nga Gova Italis, inxhinier, i cili erdhi në Shqipëri me 1931 për të punuar në nxjerrjen e naftës, por gjeti pushkatimin në Kuçovë si shumë specialist italian. Me burgim të përjetshëm u dënuan Ramazan Tabaku, Gjavalin Vlashi, Foto Bala, Ram Marku. Me 20 vjet burg u dënuan Rustem Sharra, Gjevat Gjafa, Shefki Minarolli. Me 15 vjet burg Sulo Konjari. Por edhe jeta në burgjet komuniste ishte një skëter e vërtet. Në përburgje u asgjësuan të gjithë ata që shpëtuan litarit e plumbit. Avokatin e shquar Musafer Pipa, që mbrojti me kurajër në gjyqë nacionalistët dhe demokratët, e burgosën, sepse ai guxoi të thoshte në mes të gjyqit special: trupi gjykues nuk është i denjë dhe nuk ka lartësinë e duhur për të gjykuar këtë grup të pandehurish intelektual, duke pasur në krye një tenëqergji ignorant si Koçi Xoze. Ndërsa Koçi Xoze deklaronte në gjyq: kam dhënë urdhër që të vritet në burg pa gjyq Muzaffer Pipa. Torturusit përdorënin hekurin e skuqur që ja ngullin në misht dhe që deportonte deri në kock e deri në palc deri sa i binte të fikës, dhe vdiq në këto tortura në burgun e Burelit. Makina e egre e diktaturës furnizoi dhe punonte me gjak. Asë një përpjekje armikëve nuk do të atengoj popullin që ndërton tapmen e ti. Nuk ishin kaluar as 3 muaj nga jashtu quajtur i gjyqi i deputetve, kur një gjyq tjetër, por një grup tjetër deputetësh, i inskenuar bujshëm, u organizua më 31 dhjetor 1927. Lënda njërësore ishte po ajo. Deputet demokrat të Kuvendit Popullor me në krye Rizat Darin. Prokuror Ushtarak po i Nevzat Hasnedari. Gjykatës Major Niko Ceta. Që në vitet e para të rinis ti, ata shohet për vizën demokratike, në 1908 e kemi antar të klubit Gjua Shqipe, mik me Fishtën e me Gurakuqin. Nga shtëpia ti ka dal vaji i parë për dargojnë e Dragubisë
Baramcurrin, nga ndurët e ti ka met vigani i demokracisë Luis Gurakuqi Mbari. Ka qenë deputet i parë në parlamentin në periudhën e Zogut, si opozit, në mon lëvizjen nasional shërimtare, është edhe kryetari i parë i Çarkut të Shkodrës, është edhe deputet i parlamentit të parë të pas luftës. Rizadani, bazën e ka pas në Kostrim, gjatë luftës nasional shërimtare, dhe ka pas misë të mirë në Kostrim. Rizadani, me gjithë se ishte pjesë e luftës, ju spjegot e mizve ti se qka ashtë komunizmi. More do të varfnojnë, thëte, do të marrin prunet, nuk një ofin film. Këto do të bojnë, thëte, original që me kenë në Rusi. Sigurimi i shtetit i kishte gjetur me kohë personajet e kësaj tragedie. Rizadani, koka e reakcionit të Shkodrës dhe i opozitës në parlament, dënohet me pushkatim. Kost Bashnjaku, organizatori reakcionit në Tiranë, deputet me burkim të përjetshëm. Faik Shehu, organizator në Dibër, deputet me pushkatim. Islam Radovicka, ish komandant i zonës operative nacional shqirimtare, deputet me pushkatim. Juan Filipi, nacionalist demokrat. Mestan Ujaniku, bashkëpunëtor me deputet opozitar, me burkim të përjetshëm. Syria Selfo, Unfrane Tusi, Ivziko Kalari nga Gjirokastra, vdes nga torturat në Burg, Hasan Reqi nga Tirana, me pushkatim, Hilmi Hysi nga Skrapari, me pushkatim, Isuf Hysen Begasi, mjek nga Pogradeci, me burgim të përjetëshëm. Këto dënime publikohen në Gazetën Bashkimi. Ne rgëtojemi dhe dhe të përcojmë në akoma më shumë armën e sigurimit shtetit dhe dhe të mprejmë në kumë vigilensë revolucionare për të dërë që të dështojnë gjitha planet e atyre që ndërojnë dhe dëmtojnë atëve në tonë socialistë. Një nga pjestarët e grupit të deputetëve martirë, që rastësisht mbetën gjallë, Bergjet Shehu, intelektual, për këthyës i gjermanishtës, që provoj vuajtjet e burgu të Borelit, ka lënë si testament, një poezit për këthyër në burgun e Borelit. Në të shkruhet: Shërbimi për lirin është një shërbimi rëndë. Aji nuk t'jep favore, princërore, as flori. Aji të sjellë mërgim, vdekje, burg dhe uri. Dhe prapa i shërbim është shërbimi më i lartë.